me doni një naktun pjesën e Siprme, e cili në pjesën e parë ka të kogja i sinqer, edhe i sharoj disa gjona cilat nështë shumë kush për neve kena pas qëf me i ditë. Ndërsa këtu në pjesën e Siprme, uroj më përgjish në tri pyqe cilat i kam për t'ju në edhe. Komu mënu? Pa. Mirë, ane, ti kemi mënu e ne nuk kome u provu, mos me të mundu. Oke, okay. Super. Gjithë pytjet zakonisht të qikat, saj përket kësaj rubrike që i bojnë, nuk i di asë qëfar pytjet i ki për mu, po edhe këto për herë parë unë e isha, kanë të bojnë gjithmonë me të dashura, me okay. Kejto. Pytja e parë është, na e thuaj emrin e të dashurës tënde të fundit. Ok, s'më më përgjigjë, valla, s'kam. Se? Ja, s'më e shta. A dhe që kamë nuk përdu me të shtime hongër, që që kom vendos, të sot s'kime provu ashtë një rëqen, po të pak në e shkojnë, ndërsh me në kalëzu. Shkojnë në parë. Shkojnë në parë. E pëse s'më në shmë përgjigjë? Shtroj pyjtja, pëse s'më në shmë përgjigjë? Po, s'më e përmenë emri në përë. Se? Ka qenë lidhe sekreta? Po, ke sekreta, është jam e lidhe. Apo? S'kam qef me... Me bëbu publika, dishtë. A ne shkronjën e parë? A mujtë me shkronjën? Okej. Okay. Ta të dalim pilot opcionat. Sëla pyta jote? Proposëm qëta proposëm me... Se nëse së përgjigjësh, do është përgjënë për këtyne. Shkjo është utëpull me mu... Ne, sto. A po, a? Soja sas me utë më mëllë. Ane, majën me në pra. Ajde. A më i me zëgjetë për këtë një të rjavë në pejtë porës? Të rjatë kemi thonë, qëfar dushë e renditja, thuj? Ajde, për ta zëgjetë ishtë të fundën. Ajde. Cila nga vojzat me të cilat punën të bënd me shumë nervozë? Donika Lama Gjema apo Donika Gosh? Va, një po përgjigjë, nësë asë njënës nuk imë vetë hatri. Nuk e di që la më bëndë vëtë se në fakt shumë pak kena mos marveshje. Kuptohemi shumë i, po nëse duna me zgjith dikën, që më bëndë jo ma shumë nervaz, po nëse duhet me zgjith, veç për shkak se është ma gjatë, pe thonë Donika Lama Gjema. Në thonë nuk përgjigje. Po, nuk përgjigje, nuk hongra, ta shti. S'ta bua na pytin e mirë. Shkojmë njejtë, po ti mund është edhe na pytje të ndër që se ki. A moja, me dhe përgjigje. Pa tjetë, tuje vetë, fjojmë sa për me ndimu. Pytja e dytë, në mes Granit Xhakës edhe Shkodran Mustafi, cilë është lejtarë ma i mirë? Granit Xhaka. A po, a? Se? Graniti. Shkodroni me mbrojtë, Graniti është. Po nuk është edhe prada, po Granit Xhaka është lejtarë ma i mirë. A, o përgjigje shumë. Pyta jote e dytë. Këngëtore ma e mirë Vojza Zhegrova apo Kida? Unë e përdojnë Vojza, unë e Vojza. Qëto? Po, a? U thë mundë me sotës pikante. Pikante është kjo. Së mundë është po përgjigja? Po, po... Ja, ja, qëto keme pi. Ja, a përdojnë e me abstenu kësa e rrës. Ose, ja, ja, ja. Jo, në pytin e parë? Vojza Zhegrova apo Kida? Në pytin e parë? Shumë letë është. Cila Kida? Kida? Këngëtorja. E pëse kjo pytje kolegët e mija të dashura? Po, ma si jam unë në emision për mdukës. Po, kja që po. Po, apës të nëjë. Nuk po duke të përgjë. Do të me pi. Do të me pi. Edhe një pytje e kom në për ty. A ne, buna, së problem. Do është me pi. Kamerat lutën fokusoje, do e pi. Jo krej, kësë pijet normal. Bale, pijet e sa të mëndë shush. Jo, dhe sa të mëndë shush. Kamerat të kështë atë me të fokusu mirë. Pa tjetër. Doni. Po të shkoj ka mërë dhe prezentu të ty. Si do mos më shtinë si gletë njështë. Po, krejtë se në blëket. A kështë po, qa kështë po që më bu për një me mështë të shë bu futbolist? Nuk e kominu, po nuk e di, në thash muzikën e du shumë. Po, muzikën po. Po, jo këngëtora du shumë, më mërënë. Jo, a? Pse? A pepin, thash se... E va bëmënur. A di qarë në i keqa që ku ka një mizë, që të me mizë e kam bo. Veç fokusojene, katastrofë. A? A jeni të e pa? A jeni të e pa? A jeni të e po që a po shkru në të, e? Po, plus edhe një mizë është në të. Ja, s'ma normal. A jemi normal gjëre?
Já? Jo, já bre. Ta po të të më të mështi. Me mis. A, dhe shia ma e mirë. E shpijet, po. Pre shpijet këtë mizën, a? Falim dhere, ta. E sheshme, a? Tepër. E mirë, a? Po, e djekë, soha. Ta shme pres nëjë pytja, ne. Shka me të shtiti me onë këtash? Së në mështem, Allah, sët. E të përdojsh mu përgjith, pra. Të shiru në qëfar pytja është. E, ti mu shtiti në me zërë. Pytja? Pytja? Pytja në të këshiru? Jo, pa të ndroj. Po më ndronë? Cila është ndra jote që kështë pas që me arritë në futbol? Ndra jem ka qenë që të mu... Me lujtë për cilin ekip? Për Barcelona. Për e fëmni e këm posë që një ditë më arritë me lujtë për Barcelonën edhe që atë ursinimi. A ka pas diqka, ta, po. A ka pas diqka konkrete për më realizu po, me Barcelonën? Interesim ka pas, po. Edhe? Edhe, të të mërë, kom mujtë me shku për grupë moshat matëreja. Po? Po, nuk ka qenë, mendoj nuk ka qenë plan i mirë. Pse s'ka qenë plan i mirë? Nuk ka qenë zhida e duhur. Jo plan i mirë, për nuk ka qenë zhida e duhur. Pse pu thua ashtë? Nuk e di, ndoshta ma mirë është me lujtë një vend, një ekip ma, jo me shumë emër, po me lujtë në ekipën e parë edhe që atë me kalëcu vetën edhe... Tani më ndihë me kalëcu. Po, tani më ndihë, po. Barcelona për etë. Po. Spanja, po besoj që këmë qenë synimit në 2020-ën edhe vendet tjera. A kje një pyetje për mua, jo? E treta vërteta. Mundesh me thonë edhe një tonë, dënë? Në e pyetje temë, no? Në qofë se dënë me ndru. Se kurun që shta ndrua këta të fundit. Ti ma bën e pyetjen... Po shumë të letë e pata e pyetjen, veç për shkak mos me qështi me hongër. Veç pyetje e parë edhe për mu që shma bën e ti, po ta bëjdo në ti. Femna jo të e parë, e doshra jo të e parë. A, bën edhe në shkronjë, veç për ta ka të du. Bën edhe shkronjë. Shë. Po me ti gjejë që ato që farë emri. E do falim dhe shumë që ishë ndrimin në atës. Falim dhe, vide. E që e kërësime të pastu në studion e Ninit. Në fakt i futbolisti i parë të ashtë njerë që jenë në studion e Ninit. Suksese këtë fund javë Kosovës me ndeshje që i ka me Malin Rezia me Bulgarin. Suksese ty për cilin në Instagram. Hajde ma shpesh edhe ta është dera të qelë për të ndrimin në atës. Mos se zito, herën tjetër për bojnë akit, familjarin është marë, ju zhe grova. Po, akit bovina, në familje bovina. Edhe i boni pyte një tjetër në fund. Bovo, sa. Valzat ju ti valzat. Fajnë dhe shumë në njerë, shumë fajnë dhe.